Menjëherë. Apo kupton dhe më thonë kështu që që prejardhja, prejardhja gjithmonë është e Unë gjithmonë na ka gjithmonë domethënë dua edhe ku është shku edhe nëpër emisione gjithkund. Çike mirë e përgatitur e meshme diçka po thotë diçka po me shumë krenari. Në asnjë moment nuk e ka mohu prejardhjen. Absolut. Jo, absolut prejardhjen pa e ka zënë. Ajo ka zënë çka hojnë ajo e ka zënë. Ma shumë se do që në konë dhënum. Dhunën që e kam bo, ajo ma shumë se njerëz që çdo Bravo, me lobu e me me fol. Gjithë këto se neve, dy para armiq që i kemi pasë, as mi përmeni me emra, si ta të fundit, 7 gjenerata dhe vorret në i kanë bërë. Sot ki pas lajmin ma të poshtër, ma gjenocidik në botë. 7 gjenerata, dhe këta gjalltit edhe deknit në kanë bërë sa të neve. 7 gjenerata. Edhe me dalë një Evropë me një fjalë me politizu diçka që është njerëzore. Kur kalon nacionin e komësisë, jem njerëz, apo, aty s'ki mo. Fëmija, a është gjerman, a është jahudi, a është... Qa është, është. Dhe ti tash po do me bo pastrim etnik, pastrim etnik aty dhe edhe Krejt. bebat. Krejt. Po, është jetë prej djepit me t'i qita, dhe ne unë e qashtu e kom një. E saktë, ka qenë. Por Jo bisedime me ta, e konë sikur Albin Kurti, isha i luft me ta. Si na Do- be, na moj ke edhe në kohë 3 natës, 4 natës, orë të historisë, o, si na na be, bre. Aman, bre, bre, na... Duhet me pranu një të vërtet. E ajo është se këta heroj tanë duhet mi respektu ma shumë na. Për shembull Dua Lipa.